Unë personalisht nuk kam parë ndonjë, mund të themi, ndonjë procedurë të veçantë sa i përket ditës në fjalë, edhe pse referua atyre të cilët tani më është bërë publike, kishte një komunikim mes, mund të themi, grupeve të cilët kanë shfrytzuar jetën Telegram për shprehur, mund të them, lefin e tyre. Në rastet e tilla kemi edhe ndaj personalitetit. Po mirë, zoti Lezi ndjes atëre, ta bëjmë si bashkëbisedim. Mjafton që një media të bëjë publike një lajm të tillë dhe anti ose kundra sigurimi apo kundra spionazhi, nuk e di si cilësoni ju në Kosovë, të marrë një vendim të atill pra të shtojë sigurinë ndaj zotit Kurti. Ka ndodhur në veriut ekstra, masat ekstra. Qartë, do të kuptoj, mjafton një medium që ngrënjë shqetësim të atill dhe institucionet jo, që janë zyrtare të marrin vendime? Në aspektin siguri, çdo informacion i cili e ka një burim, e në rastin konkret mediat konsiderojnë burim, e sidomos mediat publike konsiderojnë burim i rëndësishëm, mirë veprime, por në fakt jo vetëm nga informacioni RTK-s. Do të them se protokolli i sigurisë kryeministit në Maqedoni ishte marrë për shkak të komunikimeve që kishin hapur në rrjetet sociale mes grupeve të cilët mund të themi se në biseda e sipër kishin kanosur kryeministin. Por këto lloj kanosje ndodhen rëndom dhe ka shumë të tilla në komunikimet që bën vetë shqiptarët për Vučićin dhe të ngjashme ka edhe për personalitete të ndryshme që konsiderohen në vendet ku janë si armiq, dhe nuk mendoj që janë marrë masat vetëm për këtë arsye, por masat janë marrë për shkak të ndikimit që ka, mund të themi, Rusia dhe Serbia në Maqedoni, dhe pashtu për shkak se Maqedonia është në një proces zgjedhor, tani më kemi një qeveri teknike dhe sigurisht që edhe në aspekt në sigurisë, nivelli i shkollës sigurisë bie, rëndom gjdo shtet kur është në proces zgjedhor, ndryshot edhe formati protokollit sigurisë, përse dëmës për personalitetet të cilët mund të jenë të kanosur në raste konkrete se që është kryeministri i Republikës së Kosovës. Ta përfshim dhe regionin. Mendon që ka qenë një gabim nga ana e RTK-s apo mund të jenë të besueshme vërtet i le të themi planet për një lloj atentati ndaj kryeministrit Kurti? Unë mendoj që sa herë që ka indicie për kërcënime siguria aq më tepër ndaj personaliteteve duhen marrë seriozisht dhe asnjëherë nuk duhen neglizhuar, sepse të gjitha këto struktura sigurie përgatiten për atë një moment të veçantë. Megjithatë, unë kryeministri vetë është shprehur që nuk ka qenë kërcënuar, megjithatë nuk jam ndier i kërcënuar, ka thënë nuk jam ndier i kërcënuar. Nga ana e Maqedonisë dim që ata janë shprehur se ka qenë pjesë e protokollit të tyre, gjithashtu nga pra nuk kanë qenë masa të shtuara, kanë qenë pjesë e protokollit, pjesë e procedurave dhe protokollit të tyre, ndërsa nga ana e zëdhënësit të qeverisë së Kosovës kemi rastin e kërcënimeve të vazhdueshme që bëhen. Po besoj kërcënime online marrin ka shumë njerëz, sidomos politikanë, sigurisht. Mjafton të ishte në Facebook kryeministri jon këtë disa herë mund të jetë tentuar të vritet. Ka një ndarje midis cilat janë ato sharjet që bëhet politikanëve se dihet politikanët në momentin që përfshihen atë lloj bote do të presin se edhe shpreha do të të vras kush e di sa njerëz be u thuhet. Edhe më pak të rëndësishëm se sa. Pikërisht, po kam përshtypjen se vetë strukturat e sigurisë kanë mënyra se si identifikojnë këto gjëra. Ashtu kur ne flasim për shembull për gjuhën e urrejtjes apo gjuhën e ekstremizmit të dhunshëm, akte të ndryshme terroriste, nëse do të neglizhoheshin çdo lloj kërcënimi që bëhet online në rrjetet sociale, atëherë do thotë që forcat e sigurisë janë duke fjetur gjumë dhe ka shumë mundësi që ndonjëra prej tyre në fakt ketë të realizuar. Pra nga kjo që po thua unë kuptoj që nuk duhet neglizhuar sepse një individ i cili mund të ketë një çrregullim të caktuar kur lexon shumë lojshmëri informacione të tilla mund ta kryej atë si vepër thua. Unë mendoj që asnjëherë nuk duhet neglizhuar, pastaj mënyra se si filtrohen ato është çështje tjetër. Për shembull, unë personalisht në studimet e mia që kam bërë jashtë, ndërkohë që po bëja tezën studime mbi terrorizmin, mbaj mend që kërkimet e mia online u detektuan nga forcat e sigurisë të shtetit ku studioja. Kërkimet e tua online për çështjet e terrorizmit. Shkruaje terrorizëm, shkruaje armë, shkruaje fjalë caktuara. Pikërisht, dhe ekspertë ose punonjës të institucionit u paraqitën pranë universitetit për ta sqaruar me profesorin tim nëse ishte interesante. Në fakt nëse unë isha një terrorist i mundshëm ose një shtetas i huaj që po realizonte në jakt në vendin e tyre apo isha thjesht për çështje studimore. Zoti Elezi, pas pak do të të pyes lutem nëse i kemi kapacitetet në Kosovë në Shqipëri për të bërë këtë gjë ne këtë. Kjo që ka ndodhur në cilin vend?
kjo ka qenë në Angli. Por... Në Angli, ok. Mm-hmm. Po? E kam fjalën që është mirë që këto gjëra të mos neglizhohen dhe të merren me rëndësinë e tyre të nevojshme. Megjithatë, unë dua që ta zhvendos pak analizën, do të thënë, në krahun tjetër. Ne shikojmë që fakti që kemi një rritje të kërcënimeve ndaj Kurtit, ndaj qeverisë tij në këtë periudhë, shohim që është prekur një lloj nervi dhe vëmëre që qeveria serbe, por ndoshta edhe faktori serb, do të thënë, në tërësi është në këmbën e pasme të saj në këtë moment. Pra, që do të thotë? Që do të thotë që shumë gjëra ndoshta nuk kanë shkuar sipas sidomos në periudhën e fundit sipas përçmërive të tyre. Të Beogradit e ke fjalë. Të Beogradit, sigurisht. Okay. Për shembull, në mbledhjen e OKB-s vajtën, si thot populli, për vënë vetulla dhe nxorën syt. Pasi unë mendoj që Kurti totalisht e dominoi atë debat, duke treguar që në fakt Vučić po gjenocid. Foli për shumë gjëra, për shumë tema. Kësaj, sigurisht Vučić, që donte të tregonte, jepte imazhin e paqëvendësit, paqëruajtësit në Ballkan, mm-hmm. në fakt përmes fakteve të ndryshme ishte duke dalë si personi që në fakt bën të kundërt. Ai është faktor destabiliteti, ai është një apologjist i gjenocidit, ai vazhdon të ketë qeveri e cila ka qenë një qeveri që një vazhdimsi e qeverisë Miloševićit viteve 90, pra shumica e drejtuesve të institucioneve të larta vazhdojnë të jenë ata që kanë patur lidhje të atërshme. Ai është financues i krimit të organizuar dhe është duke përdorë elementë si futja në mënyrë të jashtëligjshme të dinarëve serb për të financuar terrorizmin, mm-hmm. si u financua Banjska, pikërisht përmes rrugëve jo legjitime. Mirë, por nuk është ai institucion i cili dëgjoi ato fjalë nuk i dinte, ëh. Sigurisht, por është një gjë tjetër, duhet kuptojmë edhe këtë gjë që kur u jathua përballë në Këshillin e Sigurisë, që ishte sigurisht edhe hera e parë kur të çiftohet në Këshillin e Sigurisë, të gjitha këto lëvizje tregojnë që në fakt Kurti është duke bërë sa gjëra sakt. Dhe ka përdorur këto lëvizje të shumta taktike, do të thoja, për të ngacmuar qoftë situatën gjeopolitike të rajonit, por qoftë edhe Serbinë për të testuar. Dhe në shumicën e rasteve ka pasur drejtë. Heqja e targave ka qenë një fitim, kemi pasur rastin e marrëveshjes së Ohrit, ku Kurti deklarohet që unë do ta firmos. Madje, Kurti ja tha ball për ball, ftoi tha ta firmosim që tani marrëveshjen e Ohrit. Dhe përsëri ja la topin në derë, si thua, dhe përsëri Vučić refuzoi. Dhe të gjitha këto gjëra eventualisht vjen një moment ku është e pashmangshme që të është e pamundur që të shmangësh realitetin. Dhe Vučić sigurisht duke dalë gjithmonë edhe më shumë zbuluar në të. Pra, le ta përmbledhim duke thënë që padyshim politika dhe qeveria në Serbi është shumë e irrituar me gjithë këtë situatë të krijuar. Ku në avantazh është Kurti dhe qeveria e tij? Një element tjetër është ne e dimë që Vučić është në një pozicion jo të mirë. Sulmet terroriste në Banjskës kanë qenë protestat me të cilat u përball gjatë zgjedhjeve, paknajsinë e opozitës. Ai ka nevojë që të zhvendosë vëmendjen dhe kjo është një taktikë që ne kemi vënë re gjithmonë. Ose reale mund të jetë kërcënimi ndaj Kurtit. Pra se real mund të jetë një atentat i mundshëm për ta eliminuar atë fizikisht. Un nuk do të vendosja një përqindje në këtë rast, por mendoj që në kushtet të le të themi të këtyre ngacmimeve të një pozicioni të keq të Serbisë të Vučić, dëshira për të zhvendosur vëmendjen, dëshira ruse për të krijuar një konflikt në rajon në mënyrë që të vazhdojë destabiliteti i Ballkanit dhe duke përdorur Rusinë si një satelitin e saj në këtë rast, Serbinë. Serbinë. Të gjitha këto faktorë tregojnë që probabiliteti është gjithmonë më shumë në rritje. Pra, një vrasje një politikani të rëndësishëm shqiptar, siç është kryeministri i Kosovës, do të krijonte një destabilitet, do të krijonte tension të re.